Arura. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti po qëndron në Zyrit të Zvicrës, pasi mori pjesë në konferencën ndërkombëtare Dita e shkallësisë së biznesit, ai takoi përfaqësues të kompanive të njohura të sektorit të teknologjisë, Bellimo, Migros, Bühler, Post Finance, Galenica, Xebia dhe Allianz. Shefi i qeverisë i njohë ata me rritjen ekonomike dhe progresin demokratik të Kosovës, si dhe me arritjen e marrëveshjes së tregtisë së lirë me shtetet EFTA muajin e kaluar, antare së cilës është edhe Zvicra. Kryeministri veçoi sektorin e teknologjisë e informacionit me infrastrukturën digitale, e cila ka njohur hov të ri për parimin në tre vitet e fundit. Përmendi përhapjen e brezit të gjerë të internetit në gjithë vendit dhe me teknologjin 5G, bi 2000 kompanit në sektorin e teknologjisë të cilat eksportojnë shërbime edhe jashtë vendit. A i ftoi kompanit që të investojnë në Kosovë, të bëhen pjesë e ekosistemit teknologjik dhe është fillimor, por edhe pjesë e një mjedisit të mirë të të bërit biznes. Ndërkohë, kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës për kryeministër të vendit